Do të shkojmë në këtë moment në një lajm të fundit në Shkodër, atje ku është qelluar me armë zjarri tek një automjet në lagjen ruse të Shkodrës, ndërkohë që mësohet se nuk ka persona të lënduar në këtë ngjarje të ndodhur në lagjen ruse të Shkodrës. Është qelluar në një automjet të bardhë. Pra janë informacionet më të fundit që vijnë nga qyteti i Shkodrës. Janë këto dhe pamjet e kësaj ngjarje që po shohim në këto momente, ndërkohë që nga të shtunat nuk ka persona të lënduar. Shërbimet e policisë kanë ngritur pika kontrolli në hyrje dhe dalje të qytetit dhe vjojnë kontrollin në zonë për kapjen e autorve. Grupi hetimorë në ndrejtimin e prokurorisë po punon për zbardhjen e rrethanave, sigurimin e provave me qëllim identifikimin dhe kapjen e automjeteve dhe dokumentin ligjor të rastit. Për më tepër informacione ne do të shkojmë në një lidhje të drejtë për drejtë me gazetaren Merisa Gjoni. Merisa, të përshëndes, cilat janë informacionet më të fundit nga kjo ngjarje në Shkodër? I përshëndes edhe unë, ashtu siç edhe ju e theksuat rreth 30 minuta më përpara, janë dëgjuar pikërisht të shtunën me armë zjarri, flasim për lagjen Partizani, ndryshe njohur si Rus në qytetin e Shkodrës, aty ku është qelluar në drejtim të një mjeti, është Land Roveri i bardhë, i cili ndodhet pas krave të mi. Në automjet mendohet që të ketë qenë vetëm një person, ndonse policia ka identifikuar të paktën në bazë të mjetit i cili ndodhej në pronësi të Sokol Kajoshit, ndërsa mendohet se drejtuesi automjetit ka qenë djali i tij, flasim këtu pikërisht për Arjon Kajoshin. Ndërkohë që është drejtuar, është qelluar pikërisht në drejtim të këtij automjeti, janë gjetur 5 gëzhoja, mendohet pra që një person ende i pa identifikuar ka qelluar 5 herë në drejtim të këtij automjeti, ndërsa drejtuesi automjetit më një herë ka hapur makinën e tij duke u larguar nga vendi i ngjarjes dhe siç mund ta shihni edhe pas krave të mi, mjeti i bardhë ndodhet ende i ndezur, pra e ka lënë të ndezur dhe ka braktisur automjetin e tij. Deri në këtë moment nuk është identifikuar personi i cili ka qelluar në drejtim të këtij Land Roveri, ndërkohë që drejtuesi automjetit e ka braktisur atë. Policia vendore e Shkodrës bën me dije se ka ngritur grupe kontrolli në disa pika të qytetit të Shkodrës, flasim këtu për një lagje e cila në fakt ka kryqëzime të shumta, është thuajse pjesa e rrethrotullimit e cila qon në disa drejtime. Nëse referohemi të dy daljeve, flasim këtu për daljet e cila është në drejtim të Hanit të Hotit, pra jemi thuajse në daljet të qytetit të Shkodrës në vendin e cilin ndodhen në këtë moment, ndërsa në pjesën tjetër flasim për më pas për shkrimin e qytetit të Shkodrës dhe daljen nga hyrja e tij. Po ashtu ka disa kryqëzime dhe disa dalje të tjera të cilat çojnë në lagje të ndryshëm qytetit dhe të cilat patjetër që mund të jetë e aksesueshëm për të le të themi për të larguar në drejtime të ndryshme. Kështu që patjetër që është e vështirë sa të kon pjesës së terrenit dhe pjesës së pozicionit në cilët ndodhet aktualisht pra mundësia për të larguar, megjithatë policia vendore e Shkodrës bën me dije se po kreh të gjithë zonën në drejtime të ndryshme dhe duke shpresuar patjetër që të vihet në djeni apo le të themi në kapjen e autorit të dyshuar. Nuk ka ende informacione të tjera mbi arsyet, motivin apo le të themi autorsinë e kësaj ngjarje, e cila fatmirësisht duhet të thonë që po është përmbyllur pa pasoja, pa lëndime njerëz, megjithatë ka shkaktuar sigurisht një frikë dhe panik në radhë të qytetarëve, sepse flasim për një ngjarje e cila ndodh në mesditës në një nga akset kryesore të qytetit të Shkodrës, e cila ka sigurisht një frekuentueshmëri dhe një lëvizshmëri të madhe në dykahet e saj. Merisa, kanë të një informacion lidhur me pronarët e automjetit të mbi të cilin është qelluar, pra është babai dhe i biri i cili ka qenë në drejtimin e automjetit? Po, flasim këtu për automjetin i cili edhe në informacionin zyrtar të sapo dërguar nga policia vendore e Shkodrës është në pronësi të shtetasit Sokol Kajoshi, pra është babai i boksierit Arjon Kajoshi, ku mendohet që pikërisht ky i fundit ketë qenë në drejtim të këtij automjeti në momentin që ka ndodhur e gjithë ngjarja. Sipas edhe personave të cilët kanë qenë dëshmitarë dhe ne i pyetëm, ato thanë që gjithçka ndodhi në fakt para syve të tyre dhe që ishte një moment të shpejtë, dikush ka qelluar në drejtim 5 herë në drejtim të këtij automjeti dhe menjëherë kanë pa një shtetas me kapele i cili është larguar menjëherë nga automjeti. Por duke qenë se gjitha kanë ndodhur le të themi në varësi të disa sekondave, nuk është bërë e mundur një lloj dallimi nga ana e dëshmitarëve, personave të cilët kanë qenë kalimtar të rastit, nëse ky personi me kapele ishte personi i cili ka qelluar apo personi
i cili ka qenë drejtuesi i automjeteve, por më pas nga sqarimit që ka bërë dhe policia vendore e Shkodrës, flasim pikërisht për drejtuesin e automjetit i cili është larguar në kom, në një nga rrugicat e zonës, nëse mund të ofrojmë edhe një pamje të mëtejshme nëpërmjet kamerës tonë, pra operatori Fisnik Smaja në këto momente, po bëjmë edhe një lloj të themi pasqyrimi të asaj çfarë ndodhet. Janë patjetër edhe grupi hetimor dhe policia vendore e Shkodrës, ata të cilët po bëjnë të mundur edhe pjesën e hetimeve